Në episodin e 12 mundësia e dytë të podcastit Folme Anila Hoxhën, transmetuar në Top Albani Radio, u raportua se prej 1990-ës në Shqipëri janë gjetur fajtor për krime të ndryshme e përpasoj, kanë vuajtur heqjen e lirisë 380.000 shtetas. Përballë një shifre të tillë të lartë, gjyqtarë juristë të ftuar diskutuan mbi ligjin e dekriminalizimit, si dhe për procesin rehabilitues që ndikon në rënjen e të dhënave të kriminalitetit dhe të recidivizmit. Gjyqtari administrativ Bezart Kaçkini tregoi se për shkak të kërkesave të shumta për dëshmi penaliteti, ku shkruhej jo vetëm i rehabilituar, por edhe historiku i veprave të kryera nga qytetarët, trupat gjyqësore ndryshuan praktikën, duke urdhëruar që në vërtetimin e gjendjes gjyqësore të evidentohet vetëm rehabilitimi. Nëse s'do të kishte rehabilitim, do ishim akoma tek dënimet e mesjetës. Ato dënimet që nuk të ndajnë gjithë jetës. Tek shënimi, në mesjetë, shënjoheshin të dënuarit. Drejtori përgjithshëm i burgjeve Klevis Qose diskutoi për të dënuarit që kthehen si përsëritës në burgje, siç janë shpërndarësit e drogës dhe përdoruesit, dhe në vend të tretë hajdutët. Sektori më i veçantë është sektori i edukimit. Sektori i edukimit social edukator bën punën më të vështirë. Pasi në punën e tyre të përditshme ata marrin kontakte të vazhdueshme me të dënuarit, me të paravurgosurit, të cilët ju shpalosin të gjitha programet e rehabilitimit dhe reintegrimit. Ndërkohë që ish polici Behar Ismaili i hetuar për shpërdorim detyre dhe i shpallur fajtor, këmbgulli që procesi rikthimit në normalitet mbas problemeve me drejtësin mbetet i vështirë. Në 12 episode të transmetuara në Top Albania Radio, si pjesë e projektit të Qendrës Fol, mbështetur financiarisht nga zyra e marrëdhënieve për publiku në ambasadën amerikane, gjyqtar nga gjykata e lartë dhe të juridiksionit të përgjithshëm, por edhe të gjykatës së posaçme, përballë protagonistëve që kishin probleme me pronat, dhunën në familje, aksidentet, aktet e trashëgimisë, gjysmëlirinë e të tjera, shpjeguan qëndrimet e gjykatave shqiptare.